Mirë, ne ndihem në fakt do të vrasim për tregun imobiliar në vendin ton, për efektet që ka dhënë ndryshimi dhe rishikimi që i është bërë hartës së çmimeve të referencës, një vendim i qeverisë ky i marr me qëllim për afrimin e çmimeve të referencës me çmimet e tregut. Në studio për ta diskutuar më është bashkuar zoti Arbër Brahaj, ekspert imobiliar. Kënaqësi të kemi në studio sot. Siç e tham, kemi një hartë të re të rindryshuar për çmimet e referencës në vendin ton. Efekti i parë nga kjo lëvizje e qeverisë cili do të jetë? Efekti i parë do jetë në tatimin e pasurive të paluajtshme që aplikohet nga bashkitë. Ato janë të parat që aplikojnë dhe është nuk ka nevojë për veprim, asnjë transaksion. Në mënyrë direkte ato llogarisin tatimin bazuar në çmimet e reja të referencës. Dhe të gjithë çmimet e referencës sipas hartës së re të publikuar me datë 28 fletore zyrtare janë rritur. Janë mund VKM-ja parashit që janë për të afruar tregut, janë prap deri diku larg tregut, por ka pasur një rritje konsiderueshme. Disa zona rreth 50%, zonat e tjera rreth 25 deri në 30%. Rritja e çmimeve për efekt për afrimin me tregun. Efekti më i njëherëshëm i japin në tatim. Qytetarët do shikojnë faturat që u vijnë, agjenti tatimor për Bashkinë Tiranës, ujësies kanalizime Tiranë, dhe faturat që u vijnë nga ana e UKT-s do shikojnë zërin taksa e pronës të rritur ndjeshëm. Deri në 50% për disa zona Tiranës, 25 deri në 30% për zona tjera. Pra, qytetarët do paguajnë më shumë taksa për pasuritë e tyre. Ky është efekti i parë. Efekti i dytë ka të bëjë me ndërtimet e reja. Ndërtimet e reja janë subjekt i taksës infrastrukturës 8%. Taksa infrastrukturës llogaritet bazuar në këto çmime referencë. Duke qenë se janë rritur me 25-30% çmimet e referencës, taksa që ndërtuesit paguajnë Bashkisë Tiranë në këtë rast për të marrë lejen e ndërtimit është rritur po me këtë njëjtën vlerë. Pra, vlera e tyre monetare që do nxjerrin në fillim të ndërtimit, kjo është një taksë që paguhet para marrjes lejes ndërtimit, është më e lartë. Dhe do sjellë vështirësi për ato që mund të quhen ndërtues të vegjël ose kompani të vogla që ndërtojnë deri diku në mënyrë sporadike 1-2 pallate, dhe do i japin një avantazh ndërtuesve më të mëdhej. Për sa i përket çmimeve në treg, nëse flasim në momentin e shitjes të blerjes, si ndikon? Në mënyrë të menjëhershme, rritja e çmimeve të referencës do ndikojë tek qeveria. Pra këto janë para që dalin nga pronari i objektit, pronari i banesës këtë rast. Pra para prej këtë qeveria. Ai do tatohet më shumë. Duke qenë se do tatohet më shumë, do ketë një rritje të vlerës së qeras. Dhe po ndjehet që tani, sidomos për bizneset, bizneset tatohen dy fishin e tatimit që kanë banesat. Ato që kanë zërin katastral njësi, tatohen herë dy, krahasim me banesat. Pra nëse kemi një zonë që 1 metër katror është 100.000 lekë të reja, po të jetë njësi tatohet për 200.000 lekë të reja me koeficientin 0.05, që është koeficienti tatueshëm në Tiranë, dhe njësit do jenë të detyruar të rrisin pak çmimin për të marrë të njëjtën sasi parash që merrnin para kësaj rritje. Qiradhënësit. Ndërkohë për banesat është diçka që paguhet nga pronari, por realisht paguhet nga qiramarrës, sepse ato janë personat që paguajnë faturat. Dhe duke qenë se ato janë persona që paguajnë faturat e dritave të ujit, ata janë persona që indirekt, ndoshta ndonjëherë dhe pa dijenin e tyre, janë persona që po e paguajnë këtë tatim. Dhe vlera që do vi më lart do krijojë një ngërç, edhe një moskuptim fillim fare, sepse u rrit faturat në mënyrë kaq të lartë më njëherë. Por dal nga dal do arri edhe të preki tregun e shitjer. Shumë pak transakcione, madje janë edhe të hetushme deri diku transakcione që kryen me vlerë reference, pasi vlerë referencës është e ditur që është më ulët se vlera e tregut. Po. Edhe në këtë rast, pa çka se janë munduar, vetëm një zonë e Tiranës është përafruar vlerës tregut, zona e Don Bosco pranë Laprakës, që kanë quar rrëth 1200 euro, pisa tjetër janë prapë në nivel në tregut, çmimet e reja kadastrale që përën. Po përdojnë çmimet e referencës për shitjen, do t'jetë diçka që prap nuk lëshihet mirë. Çmimet janë më të larta realisht. Se këto çmime që janë miratuar. Mund të ndikojë kjo në një rritje të informalitetit? Se janë transaksione që ne i njohim, kjo e lufton informalitetin. Kjo e lufton informalitetin deri diku. Duke qenë se është rritur çmimi fiskal, në këtë rast, nëse do të shkruanin para një muaji me vlerën, po marr komunën Farkë, që ishte rritje goxha konsiderueshme, 65.000 lekë reja ishte para një muaji. Sot është 113.000 lekë të reja. Pra, rritja ka qenë pothuajse 40%. Mënyra për të bërë evazion para një muaji ishte shumë e thjeshtë, që 100 metra katror të kushtonin 6 milionë gjysmë lekë të reja. Sot,
me qëmë referenca. Sot të kushtojnë 11.300.000 lek të reja. Pra, rritja qëmime të referenca, por afrimi tyre me qëmime të tregut, e lufton informalitetin. Ose si rritje të ardhura për bugjetin e shtetit. Në tërsi. Ama, sërisht, ajo si zonë, zona Farkës, shumicën e sajtë është zonë që ka të qëmime, pak në për ndërtime të reja, më të larta se kaq, shumë më të larta se kaq. Ka vila, edhe apartamente që e kalojnë 2.000-2.500 euro metrin katror në atë zonë. Pra, prap po ju le hapur derën e referencës për atë zonë, prap kanë mundësi për goxha shmangit e detyrimesh. Ka ndryshuar çmimet e zonave me këtë lëvizje të fundit? Çmimet e zonave kanë ndryshuar në tërsi. Disa zona kanë ndryshuar më shumë, disa zona kanë ndryshuar shumë më pak. Kjo ka sjell disa nonsense nga ana e zonave katastrale në Tiranë. Kemi brenda 10 metrave distancë njëra nga tjetra, çmimin referencë pothuajse 2 fish më të larta. Po të marrë si shembull rrugën e Elbasanit. Ana e djathtë rrugës Elbasanit, ana e stadiumit, siç njihet gjithësisht, ka çmim referencë 228.000 lekë të reja, 2.200 euro. Ana e majtë e rrugës Elbasanit, ambasada amerikane, ka çmim referencë 123.000 lekë të reja, 1.200 euro. Brenda 10 metrave distancë është rruga Elbasanit, karrexhata e rrugës, tatimi lëviz pothuajse 2 fish. Njerëzit që jetojnë nga ana e ambasadës amerikane janë më të privilegjuar se njerëzit që jetojnë nga ana e stadiumit. Nga ana e tatimeve paguajnë shumë më pak se komshiu i tyre përballë. Është një rast tjetër që është tek rruga e Durrësit, është një rrugë e vogël, Milan Shuflej, e cila ndan prapë dy zona katastrale, të cilat kanë 72.000 lekë të reja diferencë njëra me tjetra. Komshit brenda 4 metrash, që është një rrugë e vogël, kanë një tatim komplet të ndryshëm njëri nga tjetri. Këto janë duhet ishin luftuar shumë më shumë, sepse nuk kanë sens që të ketë një diferencë kaq të madhe të vlerës statushme për distanca e shkurta. Në përgjithësi, nëse i referohemi Tiranës, pasi harta e çmimeve të referencës në fakt është për gjitha qytetet e Shqipërisë, po marr rastin e Tiranës, ku edhe çmimet dihet që janë më të larta, pritet që të ketë, po themi në përgjithësi të mas, rritje të çmimeve të shitjes? Ndërtuesit do paguajnë më shumë tatim për të pajisur me lejen ndërtimi, 3% që i detyrohen bashkisë për fondin e pastreve do jetë përsëri më i lartë, ndërtimet e reja do rriten si pasojë rritjeve të çmimeve të referencës. Mirë, doja të ndalesha braha edhe te një pikë tjetër te luhatja që ka pasur moneda europiane gjatë javëve të fundit. Ka pasur luhatje goxhat forta, në fakt është zhvlerësuar, por gjithsesi ato ndryshimet e shitjes kanë qenë goxhat forta. Te blerja se ka ndikuar. Te shitja, te ndërtimi, te qirat. Që të ketë një blerës, duhet të ketë një shitës. Jemi përballur me shumë persona që donin të shisin pasurinë e tyre të paluajtshme, të cilët i kanë hequr nga tregu. Duke qenë se moneda euro humbi shumë vlerë, kanë vlerësuar që është jo e volitshme për ta të shesin pasurinë e tyre të paluajtshme në këtë moment, dhe e kanë hequr nga tregu. Pra kjo sjell ulje të ofertës. Nuk sjell në asnjë mënyrë ulje të kërkesës. Rregulli bazë i tregut, kur oferta është më e vogël dhe kërkesa është stabil, ndonjëherë dhe më e lartë, duke qenë se jemi në periudhë vere që kemi një persona më shumë brenda në Shqipëri që mund të jenë interesuar për anë paluajtshme, kjo duhet të kishte një rritje të çmimeve, por që nuk është reflektuar akoma. Njerëzit janë akoma pak skeptik, duan të shikojnë se ç'po ndodh me kursin. Kemi pothuajse çdo javë një ose dy ditë të cilët mundohet të rimëkëmbet moneda euro mbiesërisht. Njerëzit janë duke pritur dhe ka një kërkesë konstante, por një ulje të ofertës për prona. Aktualisht zonat më të kërkuara për të banuar, cilat janë? Të gjithë Tirana është bërë zonë kërkuara për të banuar. Zonat më të kërkuara janë zonat më të cilat lakmuara. I përputhen shtresës mesme të popullsisë. Çmimet nga 1.000 deri në 1.400-1.500 euro për metër katror. Ato janë zonat që ne shohim volum më të lartë kërkesash. Nuk do thotë që në volum parash janë ato. Janë zona që po një apartament, 1 plus 1, 2 plus 1, në moment që del në treg, shitet brënda 10 ditësh, 20 ditësh. Pra, koha e trajtimit pronës është shumë e shkurtur. Ndërkohë për pronat më të shtrenjta, zonat që janë me vlera më të larta, koha në cilën rrinë aktive në agjendën imobiliare, si puna jonë, ndërmjet se pasurive të paluajtshme, është më e lartë. Ka kërkesë për çdo sektor të pasurive. Ka kërkesë edhe për prona më të lira, por fatkeqësisht brënda edhe unazës madhe Tiranës po thuaj se është bërë pamundur pasja e pronave në shitje në vlerën e 1.000 eurove, ose 100.000 lekë të reja, paka shumë aty janë. Dhe si tjil, pronat në këtë vlerë ka kërkesë, po janë goxha largë dhe njerëzit gujë konsiderojnë ishë.
Falenderoj që ishe me ne sot. Falenderoj.